Kandidati për kryetare të komunës së Tetovës, zonja Teuta Arifi, ishte një koqire e drekës organizuar për nder të veteranëve të Arsimit Tetovar. Të pranishmit përkujtuan emrat e Ahmet Axhiasanit, Gani Lumës, Elena Pullatit, Abdullah Hyseinit, Hyrem Etresit, Qerim Arifit, të cilët ishin mësuesit e parë në shkollat e para shqipe në Tetovë. Sfida e kohës në të cilën jetojmë është të shndërrojmë shkollat tona në punëtori aktive, me kushte bashkohore për kultivimin e aftësive individuale të nxënësve tan, nga kuadra arsimor me përgatitje të lartë profesionale, theksoi Arifi. Ditën time sot unë e fillova me një vizit mas parit të mësusja ime e nderume, të zoja mensure, të ata njërës që në kanë mësu për herë parë se si shkruhet edhe si lezohet. A ka vlerë më të madhe, a kanë vlerë më të madhe në një popull, se ata njërës të cilët në mësojnë se si të shkrujmë emnin edhe mbi emnin tonë. A ka vlerë më të madhe, apo pasuri më të madhe për një popull, se sa shkollat e tyne. Unë dëshiroj që sot, që dëshiroj njëherë mas pari shumë shëndet. Shumë shëndet edhe jetë gjatë. Për arsye se të gjithë ata mësues të ri që punojnë kanë nevojë për ndihmën, mbështetjen, dijen e të gjithë juve. Veteranët e arsimit me zonjën Teuta Arifi diskutuan mbi modelet e mësimdhënies dhe idetë për të ngritur cilësinë e arsimit në shkollat e qytetit. Neve të dobës së tretë, neve pleqët të arsimit që kemi hangër bukën e mistrit në përfshatrat, që në kanë ushqyë ka të ndarët atëherë në atë kohë, ku kemi mësuar në për bankat e grisurat, për në njëherë edhe pa banka, edhe pa drasa të zeza, edhe pa lapsa e jemi munduar, ne kemi nevoj për mirë njohje, si që në jepë këtë mirë njohje, Zonja Teuta sot edhe para 12 vjetëve si që në edha atë mirë njoje Zotni Ali Ameti në selin e BDI-s, për atëherë nuk ishte BDI-a ende, selin e UQK-s. Edhe ajo në edha atë mirë njoje që ne mbetëm të gjithë të gëzuar, shumë shokë për atyre nuk i kemi tash këtun në dhonë jetën. Kandidatja për kryetare të komunës së Tetovës Teuta Arifi vizitoi edhe shkollën fillore Liria, ku bisedoi me mësuesit dhe arsimtarët e kësaj shkolle për investimet që duhet të bëhen për inovimin dhe modernizimin e objektit me qëllim që të krijohen kushte të volitshme për zhvillimin e procesit edukativ arsimor në njërën dhe shkollat më të vjetra në Tetovë.